عشان ديتي تداشور نزنس ياكو بتاكو مي برسري مي موامس واسم بالجزارة صاد تو تشفيلون يلان تاريما سيموري اتلاشت ادوكاتا موزيكوري dhe një sjam si more që do të realizojnë sot është një këngë shumë e bukur e cila titulohet Dzinga Dzinga. Këtë këngë mund të gjeni në librat e muzikës faqe 6. Vetë titulli i këngës Dzinga Dzinga na tregon që po bëhet fjalë për zilën e shkollës. Kur bje zilja shkollës, çfarë bëhet? Nxënësit ftohen në rresht. Po tjetër, çfarë na bie në ndërmend kur dëgjojmë fjalën zilja shkollës? Na bie në ndërmend që nxënësit hyjnë në klasë. Po tjetër, kur bie zilja shkollës, fillon ora mësimore. Kur bie zilja shkollës, edhe mbaron ora mësimore. Kur bie zilja shkollës, mbaron edhe komplet mësimi. Pra, një si jam si more që do të zhvillojmë sot, është një këngë shumë e bukur që titullohet Dzinga Dzinga. Fillimisht, do të lexojmë këngën, mandej do të lexojmë dhe pjesë-pjesë dhe në fund do të dëgjojmë komplet këngën. E lexojmë me kujdes së bashku? Fillojmë. Dzinga, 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 dzing. Dzinga, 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 dzing. E jani, fëmi, menzi, tim. Erdi, koha, mu, re, shtu. Zilja, e shkollës, ju, thë, rret. Thyjmë, në klasë, për më sim. Pra, të dashur nxënës, besoj që ju ka pëlqyer teksti. Tani, do të dëgjojmë vetëm melodinë e këngës, ju lutem dëgjoni me kujdes, dëgjojeni si pas veshit, dhe më vonë do të lexojmë prap tekstin dhe do të këndojmë këngën së bashku. Jemi gati të dëgjojmë? Fillojmë. Nxënës të dashur, besoj që ju pëlqeu melodia. Pas dëgjimit të melodis, do të lexojmë edhe njëherë tekstin në mënyrë që kur të kombinohet melodia me tekstin, ta kuptoni më lehtë këngën. Ju kujtohet si ishte teksti? Dzinga, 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 dzing. Dzinga, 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 dzing. E jani, fëmi, menzi, tim. Erdi, koha, more, shtu. Zilja e shkollës, ju thë rret. Thyjmë në klasë, për më sim. Si që mund të avëreni në zënës të dashur edhe nga vetë ledzimi kur ledzoj me rokje, kur është fjala për një këngë, gati se krijohet një melodi.
Dhe me thënë rokjet na diktojnë apo na imponojnë që ne të formojmë një melodi. Ta ne dhe ta dëgjojmë këngën së bashku edhe melodin edhe tekstin. Është një këngë shumë e bukur e cila besoj që do t'ju pëlqej shumë. Të dashur nxënës, të gjithë na pëlqejnë këngët. Ato të mbushin plot jetë e gëzim, sidomos kur këndohen për ziljen e shkollës. Besoj dhe shpresoj që ju ka pëlqyer shumë kënga që mësuam sot. Deri në takimin e radhës nga unë mësuesja Belgizare, mirëpafshim.